Të nderuar vëllezër të pranishëm, jemi në muajin më të mirë të vitit, jemi në muajin e Ramazanit, jemi në muajin e besimit dhe muajin e Kur'anit. S'ka dyshim se ky muaj ka shumë begati e mirësi të mëdha dhe vjen me shumë të mira, mirë po i privuar është ai i cili nuk e shfrytëzon këtë muaj dhe ky muaj kalon nga ai duke mos ju falur atij mëkatet dhe duke mos e ngritur veten në drejtet e larta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur pala lajmëroi se do të vjen Ramazani tha: "Po ju vjen juve një muaj i bekuar. Në të hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e xhenemit, në të prangosen shejtanët dhe në këtë muaj është një natë shumë me vlerë. Ai i cili privohet prej kësaj nate është privuar prej shumë gjërave të mira." Të gjithë e dimë se muaji i Ramazanit është muaji që ka zbritur Kur'ani. Disa dietarë thonë se i tërë Kur'ani komplet që ne sot e posedojmë dhe e lexojmë në duart tona ka zbritur në qiellin e kësaj bote në Ramazan. Pastaj Allahu xhalla xhelaluhu pjesë ja ka inspiruar dhe ja ka zbrit profetit Muhammed sipas kërkesës së tij. Ndërsa disa dietarë thonë tjerë: "Inna anzalnahu fi lejlatil qadr." Ne e kemi zbritur Kur'anin në natën e Kadrit. Sido që tjetë, muaji Ramazan është muaji tepër dhe shumë i lidhur me Kur'anin. Për që ata dhe agjërimi duhet të jetë i lidhur dhe i plotësuar me Kur'an. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inna as-siyama wal qiyama yashfa'ani lil 'abdi yawm al-qiyama." S'ka dyshim se agjërimi që e bojmë muajin e Ramazan dhe leximi i Kur'anit do të vinë ndërmjetësim për robin në ditën e gjykimit. Do të ndërmjetësojnë edhe agjërimi që ka agjëru, edhe Kur'anin që e ke lexu, ditën e gjykimit kur ki nevojë më shumë ti për sevape dhe shpërblime, ato do të ndërmjetësojnë për ty. Do të thojnë: "Ja Rabbi, ky e kalon ushqimin dhe pijen dhe gjërat e mira për mu", ndërsa Kur'ani thotë: "Ja Rabbi, ky njeri dhe ky rob i joti më ka lexu dhe e ka lexu fjalën tënde." Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam gjithashtu thonte: "Iqra'ul Qur'an", lexoni Kur'an. Kjo është mënyrë urdhërore kur thot dikush lexo. Thot: "Iqra'ul Qur'an", lexoni Kur'an, "fa innahu yati shafi'an li ashabi yawm al-qiyamah." Se ky Kur'an ka më ardhur ndërmjetësues për ata që lexojnë ditën e gjykimit. Sa më shumë që lexon, aq më shumë ngritesh te Zoti xhalla xhelaluhu. E pasi që e dim se Kur'ani ka zbrit në muajin e Ramazanit, atëherë është e palogjikshme ne me agjëru e mos me lexu Kur'an. Po i marr shembull të parët tanë selefus salih, për arsye se shembull duhet merren ata dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam paraprakisht. A dini pse ata më marr shembull? Se ata janë konë afër gjenerata e parë e pejgamberit alayhis salatu wasalam dhe na kanë transmetu dhe kanë vepru dhe praktiku ato që ka praktiku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Të parët tonë janë ndarë në 3 grupe, në 3 lloje në Ramazan. Grupi i parë janë ata të cilët e kanë bo hatme Kur'anin çdo 10 ditë në Ramazan. Dhe me thonë i kanë bo 3 hatme, 3 herë e kanë lexu Kur'anin prej fillimi deri në fund. Grupi i dytë, pak më shumë dhe më të fortë, e kanë lexu Kur'anin çdo 7 ditë. Dhe me thonë, kur e mbo 7 ditë një javë, e ka bo hatë me Kur'anin, që e vjen 4 herë e ka bo hatë me Kur'anin në Ramazan. Edhe grupi i tretë, kaliber i fortë, e kanë bo Kur'anin hatë me çdo 3 ditë, që i ben 10 hatë me, 10 herë e ka lexu Kur'anin në Ramazan për një muaj. Dikush mundet me thonë se nuk mbri me lexu. Mirë po vetëm e kisha pyet, a ki fillu me lexu dhe a ki provu ndonjëherë me testu veten me lexu 3 herë gjatë muajit Ramazan. Sot është dita e 4 të Ramazanit. Të gjithë e dinë, martën dita e parë, mërkura ajte sot është e xhumadha e premte, pra dita e 4. Secili le ta pyet veten, nëse nuk je në xhuzin e 4, në pjesën e 4 të Kur'anit, që do me thonë, nëse nuk je në faqen 80, edhe ki ka përcyt 80-shin, ti dhe une jemi gabim. A dini pse? Për arsye se ditë kalojnë e faqet shtohen sa më shumë. Po e marr një shembull
sikurse një njeri që nuk e pagun rrymë çdo muj. Një muj i vjen 30, një muj 70, një muj 50, edhe ati ju kanë bot 200. A ndoshta ka mundësi me i pagu për një herë, mirë po të pak të jonë ata. Edhe njeri ka mundësi sot me anis me lexu 80 faqe, mirë po nëse imani besimi jëtë si ka lexu 20 faqe në dite, zarosh me të lonë shejtani, edhe pësë është i prangosu me lexu 80 faqe në dite. Ka as i bura dhe as i njerëz dhe as i gra, mirë po jonë të pakt. E për që ata duhet me fillu me lexu Kur'anin që deri në fund, bilem spaku, s'po thom me shku në dreqin atyre, mirë i shkon, mirë po ndoshta s'mundem, mirë po spaku një herë në muj me lexu Kur'anin e pohatme. Të gjithë e dim se një shkronjë e Kur'anit shpërblehet me 10 sevape. Kjo është jashtë Ramazanit, jo Ramazan. Nëse thush Elif Lam Mim 3 shkronja, apo Bismillahirrahmanirrahim 19 shkronja, i ki 190 sevape. Mirë po kjo është jashtë Ramazanit. Në Ramazan dietarët kanë thonë, shpërblimi dhe leximi i Kur'anit një shkronjë është me 70 sevape, 70 shpërblime e deri në 700. Mirë po në Kur'an shkruan yudha'ifu liman yasha, Allahu ja shton dhe i dyfishon atij që don. E për çata selefu salih, të parët tonë, kur ka ardhur Ramazani, kret librat i kanë mbyll. Kanë mujt me lexu hadith, kanë mujt me lexu thëniet profetit, sunetet, nafilet, çush me i fal, mirë po i kanë mbyll ato libra dhe e kanë hap Kur'anin dhe janë marrë me Kur'an. Gjithashtu, Gjibril alayhi salatu wasalam, për çdo vit i ka ardhur pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ja ka lexu Kur'anin në muajin Ramazan. Mirë po në vitin që ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ardhur 2 herë. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me këtë rast e kam ditë se më është afruar gjeli im, më është afruar vdekja ime pasi që ka ardhur Gjibrili dhe 2 herë e ka lexuar Kur'anin bashkë me mua. Të gjithë dim se ky Kur'an është libër i mrekullive, për arsye se është libër qiellor, është i fundit, mirë po i ka përfshi edhe ato të parat. Për që ata sot në botë mësohet, lexohet, praktikohet, transmetohet, e kështu me radhë, ndërsa librat e tjerë kanë mbetë në sirtare dhe në rafte. E Kur'ani çdo ditë thuajse del një hafiz i cili e mëson, përmend dhe e memorizon atë. Gjithashtu e dim se Kur'ani është libër qiellor dhe i fundit, mirë po është absolut. Nuk ka ndryshime, nuk ndryshon, nuk ka gabime. Ashtu që ka lexuar pejgamberi, edhe ti e lexon. Mirë po edhe nipat e tu dhe njerëzit deri në ditën e gjykimit kanë me lexuar të njëjtin, për arsye se Allahu xhalla xhelaluhu thot në Kur'an, inna anzalnahu dhikra wa inna lahu lahafizun. Ne kemi zbritur për kujtimin që është Kur'ani dhe ne do ta mbrojmë dhe do të garantojmë për të. I nderuar vëlla, nëse në këtë muaj, për një x arsye apo më shumë, nuk mundesh me agjëru, bilem s'paku lexo Kur'an. Nëse për arsye nuk mundesh me lexu Kur'an, bilem s'paku falu. Nëse s'paku për një arsye nuk mundesh me u fal, s'paku jep sadak. Nëse për një arsye nuk mundesh me jep sadak, s'paku respektoj prindrit. Nëse për një arsye nuk mundesh se nuk i ke prindrit gjallë, ajo ma e vogla që ka mundesh me bo si musliman, që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shpëtoj të tjerët nga gjuha dhe dora jote. Që i bjen, mos fol fjalë boshe e kote në muajin e Ramazanit. Mos u merr me qila wa qal, me thashë thënë, edhe me pyet shumë, edhe mu interesu për njerëzit që kush po agjeron e kush nuk po agjeron. Lej krijesat për krijuesin, ai merret me krijesat. Allahu xhalla xhelaluhu kena më jep llogari. Mirë po për ndonjë krim që e bojmë, i japim llogari edhe shtetit, mirë po edhe familjes e kështu me radhë. Mirë po sido që dije, krijesat lej për krijuesin. Mirë po diçka duhesh me punë në Ramazan. E nëse nuk bën kur gjon në Ramazan, dije se e ke privu veten prej të mirave dhe bereqetit të Allahut azza wa jalla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafur.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Shpesh njerëzit pyesin se a ka sevap dhe a ka shpërblim me lexu Kur'anin në gjuhën shqipe sikurse në gjuhën arabe apo ndonjë gjuhë tjetër. Paraprakisht Allahu xhalla xhelaluhu la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Nuk e ngarkon robën e vet me ato çka s'mundet me e bart. Nëse nuk ke mujt me mësu shkronjat në gjuhën arabe dhe me lexu Kur'an në gjuhën arabe, Allahu xhalla xhelaluhu ta ka fal gjuhën e nënës, gjuhën shqipe që e kupton e lexon, atëherë lexon në gjuhën shqipe dhe padyshim se ki sevap edhe ki shpërblim. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot iqra'ul Qur'an, lexoni Kur'an, nuk e ka cek në çdo gjuhë. Për arsye se shumica e njerëzve në botë nuk e dinë gjuhën arabe dhe nuk lexojnë arabisht. Mirpo atë gjuhë që e lexon dhe e kupton, në atë gjuhë lexoje dhe bën hat me Kur'anin, mirë po mos e le në Ramazan pa e përfunduar një herë me bo hatme prej fillimit deri në fund. A dim se? Për arsye se nëse në Ramazan nuk e lexon një herë, për 19 muaj betohem që nuk kemi mujt me lexu. Se ky është muaji i Kur'anit, e nëse në muajin e Kur'anit nuk e lexon, a thua vallë në muajin e pushimeve, në muajin e relakseve, në muajin e obligimeve tjera ti kemi lexu Kur'an? Jo asesi. E nëse e lexon këtë Kur'an, dije se Allahu xhalla xhelaluhu të ka përgëzuar. Dhe me këtë po e përfundoj. Allahu xhalla xhelaluhu thot në Kur'an: "Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minin ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا." Vërtet, ky Kur'an, Zoti xhalla xhelalu po thot, vërtet ky Kur'an udhëzon nga ma e forta, nga ma e mira, nga ma e çmueshmja. Dietarët kanë thonë çka është hija aqwan, që është më e mira, më e çmueshmja, që është më e forta. Çka është ky Kur'an? Udhëzon në besim që është më i fortë, besim e beson Zotin. Besime tjera janë te kota. Udhëzon në fe që është feja më e pastër dhe më e pranuar te Zoti. Udhëzon në shariat që është ligji i Zotit dhe kushtetuta e tij Kur'ani famlar. Udhëzon në fjalët dhe veprat më të mira. Pastaj vjen ajeti tjetër: "Wa yubashshiru al-mu'minin", dhe është lajmëtar për besimtarët. Ju jep si harish dhe myshte besimtarëve. Cilëve besimtar? "Alladhina ya'maluna as-salihat", ata që bëjnë vepra të mira. Vepra të mira në Ramazan bëhen. Edhe jashtë Ramazanit. Mirë, për Ramazani është muaj i mundësive. Edhe pse je agjërueshëm, lexon. Edhe pse je agjërueshëm, falesh. Edhe pse je agjërueshëm, ndihmon e krejt tjerat ibadetet i bën muajin e Ramazanit. Për Zotin një muaj tjetër me thonë gjënon një ditë, ndoshta toket shumë. Në Ramazan 29 ose 30 i agjëron, megjithatë edhe je i angazhuar më shumë, pse është muaj i ndryshimit. "Wa yubashshiru al-mu'minin", dhe i përgëzon besimtarët, ata të cilët bëjnë vepra të mira, "anna lahum ajran kabira", se ata të Zoti kanë me pas shpërblim të madh. E Zoti kur thot shpërblim të madh, dije se është shpërblim i madh. Nëse një njeri për Zotin kishte me thonë këtë botë, bëje këtë punë se ka me të shpërbly me shpërblim të madh, çka ta merr mendja? Apo kujton që ai ka me të jap 1 euro 2? Apo kujton që ai ka me të fal diçka ndonjë tesh që është e grisur apo e bajtme? Apo mendon? Jo, s'mendon. Kur thot ka me të shpërbly shumë, ka me të jap shumë, me njëherë mendja automatikisht shkon se kime fitu diçka shumë. Ja kemi fitu 1.000, ja 2.000 euro, ja makinë, ja shtëpi, ja diçka. Se është shumë. Po ky njeri ndoshta mundet edhe me gënjy. Edhe mos me mbajt premtimin. Thot japi shumë, mirë po kur vjen puna të jap 10 euro. Pra ato ndoshta duken shumë e për ty pak. E Zoti xhalla xhelaluhu kur thot ajran kabira, kanë me pas shpërblim të madh, dije se shpërblimi ka më qenë i madh te Zoti xhalla xhelaluhu, se xheneti i tij është i madh, është 100 shkallë. Rahmeti i tij, mëshira e tij është e madhe. Kur Allahu xhalla xhelaluhu ti ka fal me kadat në këtë botë, që kanë mujt njerëzit me të pa, e me të shfaq, e me të bo ku ta diunë çfarë shantazhe, ata merr mendja se Zoti xhalla xhelaluhu nuk ti fale, nuk ti mbulon ditën kur është mahsheri këtë para njerëzve të tjerë. Gjithsesi, për çfarë ky muaj është muaji i ndryshimit, muaji i leximit të Kuranit,
e ju lutem për hir të Zotit xhallal xhelalu, bilem spaku në këtë muaj lexoni Kur'an. Unë di që shumica ju i keni filluar. Mirë po, për ata që s'kan fillu, nuk është vonë asnjëherë. Fillo se mundesh me mbri dhe vetëm me pas dëshirën e madhe se je ka lexon fjalën e Zotit. Je ka fol me Zotin xhallal xhelalu, je ka shpërblesh me shpërblime të mëdha, je ka lexon fjalën që ka lexuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, je ka lexon fjalën që ka zbrit Xhibril alayhi salatu wasalam, je ka lexon fjalën që nuk e prekin të papastërtit, që nuk e lexojnë të papastërtit, që nuk e dinë të papastërtit, e ty Zoti xhallal xhelalu asgjë muajin e Ramazanit me qenë agjerueshëm, me u përgjigj ftesës së Zotit dhe gjithashtu me lexu fjalën e Zotit, po ku ka më mirë se kjo? Dhe këtë për fund, mos harroni të bëni një pjesë gjithashtu e sofra e bereqetit në muajin e Ramazan, për të cilët njerëzit vetëm se kanë filluar me ndihmu. Fillimisht jepni për vete ato që keni mundësi, pastaj jepni për prindit që kanë vdekur, jepni për të smutit që e keni në shtëpi apo për ndonjë akraba. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: dawimu mardakum bis sadaqa, shëroni të smuarit tuaj me sadak, duke jep për shpirtat e tyre, për mundësi, dhe bëni një jetë për Zotin xhallal xhelalu, që kjo të jetë vetëm për Allah xhallal xhelaluhu.